satuz parragini Dut aso eta zo dizko si da Zion doi plot frimu zena ini Dut aso tu zio eto are Para zuz mustrien pusat hartan

Mirë se në program. Edhepse gjdo përpjekje për të njallur idolatri të rendaj diktatorit periodës komuniste të tishte para se gjithasht një gaf historike dhe e pozicionimit politik, zhurma publike që ndan Shqipërin me njëherë përgjusëm në diskutimet shumë pasionante që humbin pari arsyen, do të në duhej të në bënim të mendonim se mbetemi një popullësi shumë militante, ndoshta më militante se në periudën komuniste. Militantizmi duket se shtysa më e fort dhe e pranishme në sielin tonë të përdiqme për të paragjikuar, përgjithsisht. Një gjë është e garantuar se gjysma e popullësis në këtë vënd, po të asho është pa tendencë duket se u rrenë thellësisht gjysmën tjetër, e cila me ndonë ndryshe. Militantizmi politik emocional është në fakt një nga ndarjet më të forta që kemi me Europën. E vërteta është se gjatë këtyre 23 vjetëve të pluralizmit në vënd, gjysma që kam bështetur majorancat, ka që në pa aftë të bëj analiza realiste për ushtrimin e pushtetit gjatë asaj periode. Kushtë të mund të kishtë prekur në televizion e radio me seriositet këtë tem pa u goditur e stigmatizuar me uretje? Ndërkoj që Shqipëria vazhdon zënkën ndërmjet vilajeteve të saj, këti vëndi i largohet për të lën një shkretëtir zotë miliku, një zotëri i vërtet i letrave Shqipe. Një amik kasoruho, i cili jam i bindur, do tjetë një zotëri i vërtet pas forcim në gjdo jetë të tijën. për Amik Kasoruan. Ndërko, kemi shumë për të folur sot. Në këtë pluralizm të math, pozicionimesh edhe të televizioneve. Sot ju ofroj të qëndroni me mua e me ne për të bërë intervista të vërteta ku problemeve në një kore lërëzvisht të shkurëtër i shkohet gjithës i thellë. Eftora i me parë është një shkrimtare talentuar, me qmime ndërkomtare. Një vajz grua zonjë e cila ka punuar në televizion e punon akoma, fort. Ka në shpatu në saj dy martesa, dy fëmi, katër vëndet në të cilat qëndron e që është një qytetare e devotshme dhe e apasionuar. Ajo këthejet në Shqipëri gjithmonë, po thuaj për kunder lapësë zakonshme që Shqiptarët e papun e të pa motivuar kanë në për kafene e në për rjetet a socialet internetit. Më përqenë, Elvira Dones. <të> Ti e ti? Mirjen, ti si e? Mirjen. Si ka qënë jetë a këto ko? Oh, e zhurmësh me, me shumë aktivitete dhe në një kuptim dramatikisht e vendosur në një skrutini si që fola pak më përparë ku asë një njeri në këtë vënd i vdekuro i gjallë nuk i shpëton do të baltës. Oh, uh, Por ty duhet të të bëj një pyetje që në fakt nuk ja bëj shkrimtares, nuk ja bëj dokumentaristes, ja bëj shqiptares, Ama ma qënë ka këvënd me gurin më me pesh në botë, po? Po, uh, sidomos në rastin tim, sepse unë kam lënë Shqipri në moshën 27 vjeshe gjysën, dhe për profesionin tim, kam betë për lidur me Shqiprin, në vënd të punoj dhe kam punuar gjithë këto vite dhe karirën tim e profesionale kam bërë jashtë vëndit, Por, si mund të bësh shkrimtarin ose e, gazetarin, duke mos u interesuar për vëndin tënde, duke u marrë vetë me vëndet e tjera. Shë që Shqipëria kam vetur për mua, jo vetëm dashori, po përdorat të fjalë që njërëzi shpesher në dërko gati si kur nuk e besojnë, duke si kur njëri u ka të tjera arsye për të cilat vjenë në Shqipëri. Unë nuk kam pas as një loj arsye tjetër, kam pas vetëm të shiren për të bërdishka për këtë vënd, në atë modestin time. Kaqë. Në atë modestin tënde, e cila si shtonë për të gjithë ne shpesher martohet me një lojmë vetëvlerësimi lehtësisht më ndje mathë, mund të kështë pranuar këtë, apo të ta do të akundërshtosh definitivisht. Më një masin do të kështë akundërshtuar, po. Definitivisht. Uh, ka shansë që bas një periude dhjetë vjeqare në Berkeley të shtetët bashkurët Amerikës, ti ta marrësh në konsideratë Për qëfar do lojë arsye një këthim në Shqipëri? Tështi, ne që kjo pyët i po më bëhet për të pëstën e herë në këto ditë. Ti e ke dhenë përgjigjen në pes intervjistat të tjera? Unë e kam dhenë përgjigjen dhe në të njëtën një kohë kam bërë dhe pyët i në përse këzë. Ky, kjo është intervista e parë nga pikpamja kronologjike në raport me intervistat e tjera që do të bëhen? Jo, kjo nuk është intervista. A parë kam bërë bër, i më falë një gazetareske dhe bërë dhe një intervist tjetër televizive. E kupto, ba, kjo është e para që transmitohet? Dhe më thoni, a vlenë të japim përgjigja, apo mund të kalën një intervjit tjetër? Mendoj që kjo do jetë e para që do transmitohet, po. A të rej ja vlenë që të japim përgjigja? I japim përgjigja. Do të Ameritin konsiderat një këtim në Shqiprim bas 10 vjetës në Berkli të shëndeve të bashkurat Amerikës? Uh, Dhe ne një milion dolar me gjithë respektin Jo, jo, jo kemi. Jo, jo është <laughs> një shpreja anglezje të thënit Jo, sepse unë po <laughs> Shqipria për mua ka qënë Një dëshirë për të këthyre për e kohësh Për 2-3 muaj, 4 muaj, 6 muaj Për të këthyre Dhe kjo ishte një ide vjetër që për para një vitje gjysën pas taj diçka tjetër ndodhi një jetën time me punët e tjera, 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 dhe ushtu a i loj plani në një farë mënyre. Por unë mbetem, mbetem thellësisht shqiptare, balkanike edhe evropiane. Kështu që Shqiprin, nga që e kam pasur gjithmonë në qëndër të time dhe pjesa me madhe librave që unë kam shkruar, por edhe pjesa me madhe dokumentarve që kam bërë kanë qëndë të lidhur me Shqiprinë, Unë Shqiprinë e shikoj gjithmonë si vëndi që unë mund të këthejmë, ku dëshiroj të këthejmë në mënyrën më private, si qytetare shqiptare, si një shkrymtare që vjen, hulumë tonë, material në vëndin e saj, i këthehet gjuhu se saj më basi ka shkryuar tre libre në gjuhë tjetër, ka që unë jam shkrymtare dy gjuhëshe, dhe gjithë punën ti gazetareske e kam bërë në gjuhën italiane dhe në gjuhën anglezë. Këthimit e kështjipja është prej kohësh për mua një më shumë se një shtysë, është një dëshirë e brëndshme. Për t'ju futur për sëria sa shqipes që unë nga njerë jam e detyruar ta mbroj nga gjukët e tjera, me të cilat meren për ditë. Me një fjalë t'i hyja sa shqipes që është gjaku edhe zemra e kësa gjuhe. Dhe unë e shohë që nga largë, me gjithë e hulumtoj shqipen për ditë dhe mbahem gjithmonë në punë, Më duhet të mbroj nga influencat e tjera në një farë mënyre dhe jam duke punuar në bi libra në gjunë Shqipe, një libra është gati i përfunduar, por ndërkohë kam beruar një libra tjetër në gjunë italiane. Um, dua t'i këthejmë Shqipërisë pikërishë për, për, për letërsinë, si njëri privat, që si shdo njeri tjetër që ka njëres në përndim që këthehen, vijen dhe shkojnë, uh, jam duke menduar që ndoshta 2-3 muaj, 4 muaj, 5 muaj në Shqipëri, do të më silni muat e ka jo shqipe që unë dua, edhe të rikëthehem cepave të Shqipëri, sepse unë gjithë këto vitja kam ardhu në Shqipëri, shpesh her, nga një her dhe dy her në vit, por kam që një gjithmonë maleve duke bërë dokumentare nga jugu në veri. Um, po mbetet një dashurin i që ofse sot për përdorimi i fjallës dashurin për një vënd nuk lezohet, ose si hipokrizi, ose si naivitet. Ose si një interes personal po, për një, po. një arsujet të qfardoshme. Që, që, po, po. Uh, duke qënë, duke qënë në, në invista, si me thënë, në vështrim të njerëzve, sidomos me e, këtë qëmëndurin që pëndoth në rjetet sociale, sociale dhe a, e, kam i den që her pas ere njeri publik do të duhet, ndjen, ndjen nevojnë e njëriut privat për të mbrojtu për elemente për cilët të tjera tja kanë futur kotë me qëllim ose pa qëllim. Fjala vjen në mos gaboj, ë uh, ty të kanë bërë në një akuz, për shembull, mund të kenë quajtur kur janë xeur me ty që ke thënë në një mendim ndryshe se ti ke mbajtur gjithmonë pozicione kundërthënëse. Në do me thënë që të tjerët shpesherë nuk i kanë pritur, ose kur grupimet të më dha me ndonjë që kanë të drejt nga që janë grupimet të më dha, ose koha atyre për një qast ju ka dhe të drejt. Për shumë mund të kënë quajtur uh, مشkimtar i improvizuar, për shembull. Je nxehur nga kjo, ke kthyer përgjigje, meriton ai njeriu që të hajë një shpull interesante televizive? Un kam shumë respekt për atë që thotë, që mua letërsia jote për shembull nuk më pëlqen. Sepse letërsia është diçka shumë subjektive, si çdo formë tjetër arti, ashtu siç është televizioni, ashtu siç janë dhe mediat. Një lloj emisioni, siç e bërtisë si njëri, ai lloji profili mund të të shkojë shumë mirë janë gjera subjektive, që kanë të bëjë pasaj edhe me nivelin kulturor të njeriu që po thotat të uh, ndajteje. Mua më kalon të qeta uh, këto loj akuzash, sepse i kam dëgjuar, i kam par keq dashse. Dhe nuk kam dashur as njëherë të jap një përgjigje vetë mbrojtëse, thjesht për faktin që librat e mi dhe dokumentarët e mi kanë marrë shmime në përbot. Kështu që nuk e di, ose janë të gjithë të shmëndur ata loj njerëzish, që kanë dhënë ato qmime, pa më njohur fare kush isha, thjesht eshtë dokumentaristja, shkonte dokumentari në ato konkurs në jo i dërguar nga unë, por nga enti televiziv, për cilin unë punoj, a televizioni publik zviceran dhe për cilin punoj ende, kështu që unë ka marrë këto qmime letrare dhe këto qmime gazetareske nga një bot e huaj, jo nga një bot shqiptare. Të në... vjen keqë në fakt që ti nuk e gjenë këtë vlerësim, pikërish në vëndin tëndë, apo është e kuptushme si një reakcion që gjithmonë shqiptarët kanë pasur për njeri e tyre i cili jo do mësë të me i kamar me të mirë të gjithë individualisht një më një të gjithë. Por jo vetëm shqiptarët, nuk është kërë nuk është një fenomen vetëm shqiptarë. është një fenomen edhe... Uh, Max Frisch ka që një nga shkrymtarët dhe më të mëndejës viceran, por Max Frisch, Max Frisch nga që foli me kritikë për Zvicërën, e kanë u rrujër për shumë kohë, deri sa më në fund të kanë vën në atë pjedestal që a i duhet për atë që a i dhalë të rësisë. Kështu që unë nuk e si personale dhe nuk e quaj se është edhe thjesht një karakteristik vetëm shqiptare. Naturisht, Shqipëria është përshherë përdor fjallën shumë të rëndë. Agresiviteti kalon në gjëra personale. Dhe më thë nuk mbetet në atë nivelin e, e qytetërimit të, të diskutimit por kalon në fyri dhe kjo mua më trishton, jo për mua, por mua më trishton për vëndin, dhe më trishton për ata dhe njerëzisht që mundohen të marrin rrugën më të shkurtër për të denigruar dikë. Ndaj, si që mund të marrësh me mëndë shumë mirë, ka raste që nuk më bëjnë absolutisht as ngrohtë, as, ngroht, as ftohtë, sepse kjo është profesionin që unë kam zgjedhur, Uh, nuk kam pas as një interes personal me Shqipërinë, nuk kam futur një herë një këndarkë në gjepë, nuk i kam kërkuar këti shteti as një një subvencionim, gjithë shka që unë kam bërë për Shqipërinë ka qënë pro bono dhe uh, të dëgjosh akuzën që po e bëm për interesat të tu, uh, më duke të trishtuar për njerëzit që harin akoma të besojnë këtë dhe më letë të qetë në një, naturisht nuk më letë të qetë gjithmonë, në momentin kur vin akuza personale në mënyrë anonime, kur ata njerëz nuk kanë as guximin të vënë emrin dhe mbiemrin sepse unë që puna ime të ketë qenë mirë apo e keqe, ë të paktën kam pasur guximin të firmos me emër dhe mbiemër ajo që jam unë. ë burracakëria e anonimitetit më më trishton për ata lloj njerëzish sepse do të thotë që ata lloj njerëzish nuk janë arritur akoma brenda vetes. Kan një problem të madh me veten e tyre ti aktualisht si shkrimtare dhe dokumentariste je në mes të një zone me katër pole. Po. Që është praktikisht Shqipëria, Zvicra, Italia dhe shtetet e bashkuara të Amerikës. Po. Ëh, uh, të ka rritur kjo eksperiencë apo ndoshta ndoshta të ka bërë konfuze jo, në një moment. Jo, po ka rritur në mënyrën më të plotë më absolute, sepse un la Shqipërinë në një moshë të re, ë uh, ndoshta dikush e di, dikush nuk e di, sepse janë njërzit janë shumë të rrisë e mosha unë u bëra e lashtë në ndërko, por uh, unë pa të filluar televizionin në moshën 16 vjeqare në ato kohë dhe ju ti e di më mirë se unë që fakti që i aty dhe ti e drejtu e si emisionin nuk do të thotë që njëhet gjithmonë gjithë që televizioni është një punë njërë komplekse që duhet njohur nga aja dherit e gëzëja. Uh, dhe unë këtë lojë rritje profesionale unë e kam bërë në Zvicërë në Shqipëri unë isha ajo fëmije që bënte ato emisionet e fëmive në fillim, që pastaj më vonë morën një drejtim më kulturor dhe jo për meritën time, por për meritën e atyre që atere inzërtuën ato programe dhe unë mësova për e tyre. Por ama, se qishtë vërtet gazetaria dhe se si punohën një televizion publik, unë mësova në Zvicër dhe e filova nga gaveta, e filova nga e pare, e filova nga aja, sepse naturisht, edhe për një qështë e gjusore, por edhe për një qështë e racizmi, unë isha e para shqiptare që lash Shqiprin, e, e patalën Shqiprin për para se të ndronë të regjimi. Kështu që në Zvicër në fillim, as, që, as unë nuk mund të pretendoja, për një qështë e gjusore që duhet për mirësoja, u mora gjashtë vjetë me montajin, uh, pas ta ju bërashkrimtarja dhe libri nga Italia ku u botua Erdi në Zvicër dhe që nga i moment e tutje unë nuk isha më një numër në, në listën e të huajve, të, të policisët huajve në Zvicër, por u bërë autorja. Në një farë mirë në Zvicër u imponova nga jashtë. Uh, dhe që nga i moment e tutje ndryshuan lojrat në tavolin. Që nga i moment e tutje unë u ofrova si gazetare, mua mu dha puna si gazetare dhe unë gjitha të rritje kam bërë aty dhe unë aty televizioni i detyrohem shumë për nga anë profesionale, sepse ka qenë nga televizion, dhe është një nga televizionet publike të vogla, naturisht nuk mund të krasohet me arte në Fransë, nuk mund të krasohet me me, me... me rajin, ose me, me... me... Jo me rajin, sepse rajin nërkosht, tjetër gjë, raj i dikur shëm ka vdekur, uh, uh, por nuk mund të krasohet me bbc ne kam fjallë me televizionet që janë institucione. Televizioni publik zviseran funksionon në mënyrë të jërzakonshme, punon jërzakonisht bukur, dhe ajo pjesë mua më ka rritur profesionalisht. Tu atë të duhe një pyetje për cilin do t'jesh, ndoshta, intuitoj, e detyruar të bësht një përshkrim analiz të kujdeshme. O, bo, bo. Elvira, kush është Vasco Donës? është tim shoqë, A e njeri me të cilin unë u dashurova uh, 28 vjetë për para, dhe në basë 2 vjetë u takova për sërime atë njeri edhe filloj një jetë e përbashkët, jetojmë bashkë uh, për 26 vjetës, ndajmë përveç pasionit edhe dashuris ton, edhe dy fmive që kemi bashkë profesionin, unë jam shkrimtare, a i nuk është shkrimtare, po a i është gazetar për 30 vjetës, uh, unë kam suar shumë për i ti, Uh, puna jo në këtë sot është, ne kemi një kompani tonë që që dones media, punojmë për televizionin zviceran, por nga Amerika. Vasko uh, dones është një gazetari e shëzakonshëm dhe nuk e them këtë sepse jam, nuk jam nga ato gratë që obobo burri dhe qëfar gjdo gjë që bëm burri dhe më thënë është, nuk jam nga ato loj grashë. është një profesionisht jezakonshëm dhe është sidomos njëri shumë i pasër dhe ka një etikë profesionale e cila nga ka bashkuar shumë, sepse e mendojmë në të njëtë mënyrë. Mirë. Uh... E kuadratizuar në kufit e prishmëris, në fakt, ishte. Dhe, uh, më falë, një... më falë një gjovë se mund të shtojë diqka tjetër, dhe Vasko Donis ka qënë, a i gësët e arqë ka qënë, ka hyrë i pari në Shqipëri, për para se të ndronë të regjimi, me një dokument falso që shoqëria ime i siguruon atëhere, sepse sigurimi e dinte që unë kisha ikur me këtë njeri në Zvicër, dhe uh, aje ka dashur Shqipërinë, është këtërur për 4-5 dokumentar të gjatë në ato vite, ndërkohë mungon nga, Shqipë, nga Shqipëria në këto 10 vjetët e fundit, sepse kur kemi pasur vajzë në shkollë dhe asë njëri nga ne nuk do në të talin të vetëm, që që unë njëse shë me pun dhe vasë kërë që ndronë të në shpi dhe mbante i stikamin dhe pastaj bëhej e kundërta. Që kur fëmijët janë rritur, Um, ne vazhdojmë dhe punojmë bashk tani Sepse kemi mundësin që t'jemi bashk Fëmijët u rritën Dhe vazhdojmë të punojmë bashk Por aji është Shumë i Shqip Dhe është jashtë zagonisht i informuar uh, Në një mënyrë gati-gati më Fanatike e, se fanatike unë. Fanatike <laughs> në raport me shdoj që që ndodhë në Shqipëri, bashkë me emrat e saj, e, që diskutojnë shqipëri. Një korejim të vogël, kur im shoq vinte vitet e para në Shqipëri, gjithë shoqëria ime im mësuan im gjithë fjallët e ndyrat të tiranës në rathë parë, gjithë slengur e tiranës, e, pas taj duke qënë Gjermanë, sepse është gjysëm nga pjesa Gjermanë dhe nga, nga gjysëm nga, nga pjesa Italiane, por me e ti, Uh, a i do të të hynë të Shqipës dhe i hyri Shqipës, dhe a i e vetë një korrigjim që të bëjë është që në basë 2-3 muajsh do të afris të Shqipën si trenë. Uh, por Shqipën e... A, basë të vind të të rinë të dhe muaj, të muaj të ambientimi. Sepse u bënd 10 muaj, u bënd 10 vite ndërko që nuk e ka folu, nuk ka mundur dhe të këthehet për arsujet të tjera, por Shqipën e lezon për ditë dhe lezimit i Shqipës fillon që nga mirobaze dhe dhe gazeta 55 dhe janë dy ekstreme, në kuptimin që a i kërkon të shikoj cila është pjaca e medjave në Shqipëri dhe cila është gjëndja në këtë moment në Shqipëri. Të që... lutëm, pa, para gjithi Vaskos, një dëshirë kërkes timen, për të për ta intervistuar për para tre muajshit se sa ta bëj Shqipën e shkëllqyre. Dua dones të sekundës parë, si t'i vi Shqipja le t'i vi, për mua është absolutisht okej. Okay. Do t'ja ja e... përësirë. Ndërko, Uh, në qofse shek në Google për të dalin një gjitha punët, të gjitha gjërat, dokumentaret vinë në një mënyrë shumë të imponushme, por uh, për para se të bëj, për para se të të regoj, jo vetëm ty, por sidomos shikuesve tanë, dokumentarën e fundit shokues, që më ka bërë një përshtypi të erzakonshme, do t'ju bëndin qofse do t'a shiknit, Dua shumë shkurë të të pyes, cili është Bobby Garza? Bobby Garza është një djalë që në moshën 11 vjeqë e gjysëm, hyri në një band, hyri në një geng. Në një geng në shtetë e pashkurat Amerikës po, dikua për uh, Meksiko, sa po? Aji jeton të në uh, Rio Grande Valley, 10 minuta nga kufiri me Meksikën. Uh, dhe Rio Grande për mua, nga që kam djekur prej vitesh, një nga pasionet e mija ka qënë uh, Amerika Latine, dhe Meksika për mua ka qënë një pasion në, var, në një farë mënyre. Um, <laughs> si të them? Stop. Të këthejmë prapë. Shohim bashkë në në ekranin e ma, për të të dhe më shumë mundësi. Shohim në ekranin e ma. ma. Elvira Dones ce ne racconta un lato non molto conosciuto, ma davvero toccante. È scioccante quando ti comunicano la data della tua esecuzione, è molto scioccante. Ora sto un po' meglio perché ho avuto tempo per rifletterci su, tempo per prepararmi mentalmente, spiritualmente, con la mia famiglia. Dar loro la notizia è stata dura e non è facile nemmeno adesso, ma ci stiamo abituando, ci tocca perché non abbiamo altra scelta. Le gang sono parte della mia vita da sempre. La banda in cui entrai era la gang del quartiere dove sono cresciuto. Ciao Silvia, ciao, ciao Elvira, che piacere rivederti, ciao, come stai? Qui hai le foto dell'ultima visita speciale, ci siamo Jennifer, io, Bobby e i bambini, ci sono le foto di tutti noi insieme, ci sono anche le foto degli ultimi due anni e mezzo, dall'ultima volta che ci siamo viste, sì. pra ky djalë i ri me një për një gabim të moshës shumë të rrekur, nuk e kishte në kontroll jetën e tij, futet në një geng, ë uh, banda bën një vrasje në Texas, qëndrimi është jashtëzakonisht i ashpër, ai pa pa patur pa armën dhe pa shtën, ë uh, pra, pra vetëm që ka marr pjesë në këtë aktivitet, futet në burg dhe uh, i jepet dita kur do të bëhet dënimi me vdekje. Gjithë këtë segment të fundit, ti e ke ndjekur nga fillimi dhe në fund, fund në këtë dokumentar i cili naturisht si që ta dhe prezentatori Zviceran është shumë prekës. Është, është, unë kam përshtypjen që ty të ka tronditur fort fondamentet e e jetës si njeri, jo vetëm si gazetare, po? E, mua më dha eksperiencën eksperiencenu të madhe të jetës timet që unë e kisha filluar për gjasht vitesh. Unë u bën gjasht vjetë që merem me temën e, e dënimit kapital në Amerikë në, në shtete përshkuara. Unë në momentin që po jepeshin imajet, nuk harit të shikoj do të bobi në fytyrë, sepse bobi për mua është... Nuk disesh, fërtë të themë, si është bobi. Unë pash një djalë të ri që hyri 19 vjeqë, pa vrar as njëherë një jetën e ti, a i nuk ka shkrepur as njëherë, nuk ka vrar as njëri, në atë krim që shkryur, a i nuk ka qënë në makinë, nuk ka pasur në, në DNA, kur u kontrolua makina dhe u kontrolua në Bobi nuk ishte aty. Por ka një ligjë që unë duhet të jaspigoj publiku, sepse kjo është, ë, ë, kjo është problemi madhë, Unë për para gjesh vjetë është bërë një tjetër dokumentar, mbi i dënimin me vdekje, bazuar në një ligjë që edhe Amerikanët vetë e njohin shumë pak, dhe kjo quhet ligjë i bandave, The Law of Parties. Si pas këti ligjë, si kur unë dhe ti të kemi shkuar në një bar, unë jam duke të pritur ty në makinë dhe ti u fute për të blertë cigare, dhe ndërkohë e vrave atë dhe i vodhe gjërat që kishte në, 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 në arkë, hype në makinë dhe unë nuk di fare që e bërë atë vrasje, ne jemi të dy të dënushë me vdekje. Ky është the law of parties në Texas. Um, janë mbi 80 njërës, janë mbi 80 të dënuar me vdekje, vetëm në Livingston, Death Row, uh, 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 Texas, pra dënimi me vdekje, krahu i dënimit me vdekje, janë 80 njërës të dënuar, pakryur, as njëherë, as një vrasje. Bobi Garza ishte një nga njerëzit e fundit të shoqëris, ishte një nga familjet më të varfra, ishte latino, si që i quajmë në atë, atje, atje, dhe rasti duhe mbyllur me njëherë. Bobi kështë ishte antar i një gang, i një bande, që quajtë The Tri-City Bomber Gang, ka që një nga bandat dhe është edhe sotë, një nga bandat më të ashpre, më të ashpre më. po, të, të, të Rio Grande Valley. Bobi hyri në burg si një gjysëm kriminel dhe Bobi vdikë si një bur i rritur. Bobi u rrit, shteti nuk e rrit, nuk u rrit, dhe shteti e vrau, dhe shteti dhe të këtë tur për atë që bëri, sepse aty nuk ka koreksion, aty ka vetëm dënim, dhe uh, ligjit duhet jetë sistemi juridik edhe i, i, i burgjeve duhet jetë aji për të korektuar dikë. Jo për të quar në, në, në giljotin në një farë mënyre. Në momentin e fundit të uh, dokumentarit të ndjekur ndër të tjera gjatë gjithë kohës me kamera, është momenti kur uh, familia dhe vetë organizatorët e dënimit me vdekje presin që Gjukata Supreme e lartë e shtetët bashkurat Amerikës ta marri rastin në, në konsiderat, si sh bën zakonisht në mënyrë rutin për të vendosu nëse do të duhej të bëhej dënimi me vdekje apo jo. E, si ka qena i moment kur dhe që keni bërë, qishit duke bërë ti dhe Vasco në sekonden kur menet vesh që e, gjukata e lartë të shtetë të mori atë vendim që mori. Uh, u kryua një, një dy ore gjusëm shpres e cila u dhatë gjithve shpresën dhe në fund të bako më dramatike, pikërisht sepse ato në ato dy ore gjusë më krija ideja që ndoshta uh, njëri nga antarët edhe Supreme Court në shtetet e bashkuara, që ishte Gunz, Ginsburg, uh, u dha fjala në përmjet aktivistve erdhën telefonatat nërsa të gjithë njerëzit ishin për para protestuesit abolicionistët, aktivistët ishin aty jashtë dhe ishte emotra edhe vlaj i bobit, që janë 16 dhe 10 vjeq, në vënd të Antonin Skalia, që është një nga më ekstremistët e Supreme Court në shtetet bashkurat Amerikës, shpresa ishte që duke rëndë duart e asaj gruaje të jërë zakonshme, që është Ginsburg, pati një shpresë, lindi një shpresë, që Ginzburg do t'jep t'e bobit një stay, më falni për fjallën, por nuk e kemi një fjallë shqip. Okay. Uh, to give a stay nuk do të thot që atë e nëzore nga, nga dënimi me vdekje, por po i jep mundësin që rast jot të merët për sëri në shqyrtim. Kështu që ajo shpres që u kryua nga ora 6 e darkës, kur ishte orari që bobi duhet vrithej, deri në orën 8 e gjysëm, në të të 20 minuta, kur bobi uh, dha shpirt, Ato kanë qënë momentet më të, më të vështira për mua personalisht, më të vështira për tim shoqë, unë isha dhe bos, nga që puna ishte imja dhe i ishte në kamera, kështu që unë nuk përdora kamerën atë moment, ishte vasko mbra pa kamerës. Ka qënë shumë e rëndë, ka qënë shumë e rëndë sepse ne dinim që kasë, rasti i bobit ishte një rasti dëshpëruar, sepse në qofë se ata do t'i jepin një stej, do t'andalonin ndalonin, për momentin dhe ta merrin ta shqyrtoni në rasin e Bobit, do hapë një precedent për 80 të tjerët që janë... Dhe ata shumë që janë në gjithë gjith shtetet e tjera ku funksionon... Por sidomos The law of parties, pikërisht, sepse në Texas është aty ku ky ligjë ekzekutohet gjithmonë. është si një makinë vrasje, e shdo të ejnë të në darkë vritet, një njëri. Uh, dhe në orën 8-10 minuta, kur po bëhe i krejtë si rësirë, unë shikoj të ëmën, Silvia Garzen, edhe, edhe të shoqen, Jennifer, të përkullura, nuk harinin do të rinë i mbanin nga krahët, sepse ishte dhe në përgjigja që u uh, morë vendimi apeli i fundit u e zaurua. Dhe në atë moment unë isha afer me kori garzën të, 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 të motrën edhe të vlajnë. Nuk kam për të harruar atë moment, nuk ka si të harrojt atë moment, sidomos kur unë atë me atë njëri kisha kaluar një verë të tërë në kontakt, në telefon, e kisha njohur nga afër, e kisha intervistuar nga afër e pasha të djalë që për para tre vjetë të gjysën ku bëra dokumentarin tjetër, ishte akoma një djalë i ri, a i vdi që i rritur, a i u vra nga shtetit, shtetit dështoj, shtetit dështoi dhe a i u bë, i u bë një i rritur. Elvira, si gazetare ti bëre një dokumentar, në to që një rast spektakolar, për një arsyet të një balafakimi me një ligjë, të reagimit shtetit, të familjeve të varfra, të fateve të përcaktuar të njerëzve, gjithë shka e justifikuar. Po si shkrimtare? Më bërë një pyetet vështirë sepse ndërkohë unë sa po kam baruar së shkruari e, libri në bistorin e Bobby Garzës, naturisht nuk është vetëm Bobby Garza në atë libër, është gjithë eksperienca ime me të tjerë të dënuar me vdekje, unë kam një mikë timin prej 7 vjetës që është, të ashti nuk është më në, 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 në death row, pra e kanë hequr, sepse jo vetëm që nuk ishte kryer kur një krim, s'kishte marë kur pjesë në një bandë, Uh, por a ishte një nga ta djem 22 vjeqarë që nuk, nuk gjëndë, ishte në kishë për të falur në momentin kur dikush tjetër kreu, kreu një vrasje dhe ishte një moment i zgjedhjeve politike në shtetet e bashkuara, këshu që si gjithmonë ndodhë atje duhe, duhet mbyllur rasti për të pasur një sukses. Këshu që morën Roger McGowan, dhe për plasë në burg dhe ishte një djal nga familjet African American, naturisht ishte izi, e futën në burg dhe nuk ishte për gjasht vjet, ati nuk i ka shkuar një her një avokat për të atakuar. Ky njeri është krejtësisht i pafajshëm, unë e të kam që në kontakt prej 7 vitesh, dhe në një farë mënyre kalimi pastaj, mua nuk më mu, mu mjaftoj dokumentari për të treguar uh, uh, verën e fundit të Bobby Garza, sepse është shumë e komplikuar se aq, por ti e di shumë mirë nga në nga zetareske të duhet të mbash një lojë uh, uh, baras pëshimi, balance dhe një lojë objektivitet. Të... Ndërsa letërsia është ajo që të lejon të hysh aty ku gazetaria nuk të lejon. Dhe... U ta shkruar libra, Elvira. Dhe e shkruva libra, dhe e shkruva libra ja, në paska... Bobi jo, Garzës. Jo, jo, jo për ty, për ty s'kam dyshuar kur, për them që do të duhet të shkruajmë neve. Ti pusim ca romanet mira e erda një dajë. Ndaj <gjellat> unë... Mbase, në ndoshim pak për pache me vetën, e më të tjere. Ndërko hama, a, më falni, unë nuk bëra këtë heroizm në rastin e bobit, për të që në kretë si shte sinqert, mua mu kërkua nga në bobit edhe Silvia Garzës të mës, nga që kisha bërë dokumentari për para tre vjetë e gjysëm që atë herë, që me që Bobi pati ditën e ekzekutimit, ju dha në 12 pril, ju dha ditë e ekzekutimit për në 19 shtator, Bobi vete dinte, dinte që nuk kishte as një loj shprese dhe në përmjet të, të ëmës më kërkon që unë të dokumentoj verën e fundit jetës e ti për të alën si trashgimi për të birin, se si kishte shkuar stor, historia të mamë me një fjalë, dhe unë u gjënda në një, një moment atyre, kisha qenë e smur me shëndetin, kisha pasur disa probleme me shëndetin në atë moment, kështu që do të kishe qenë për mua shumë më kolaj të bëja një temë shumë më të lehtë, ja. por në momentin që një nën dhe një njëri që është në uh, po e vrasin dhe është një djallë që ka moshën e, e tim biri nga anë e tike dhe me ato se unë, si unë e kisha ndërtuar uh, karirën të një profesionale, nga anë e do të ishte për një një trahti e madhe, do të ishte një munge serioziteti, një... dhe unë nuk isha se si talia këtë kërkes pa... Ndërko, e, ti vazhdojnë të shkryash, vazhdojnë të uftosh, vazhdojnë të bësh dokumentare, më thonë kolegët e mi që si që dhe pritej gjanëm që në momentin e parë koa ka shkuar shumë shpejt. E, unë e dhe... kam, <laughs> kam gjithmonë me shumë kënajsi që ti këthesh në studio që ti këthe në studio të thotë që një njeri që e njehë shumë mirë televizionin këthe në studio. Kështu që e gjithë kjo duartë rukitit e të, që ti do të digjo tani në fakt të takon për gjithë gjërat e bukura që ti ke bërë që në fakt të takon për gjithë gjërat e bukura që ti ke bërë e ke shkëruar. mirë, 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 basë pak minutash, sërish do të sjellim në përmjet artit një tem njërzore. Në përmjet artit, sërish, në përmjet artit pamorë, por edhe më tepër, sepse vjen në një artisti artëve pamore, një doktor shkenca, një pedagogi akademis, një piktor, një stilist, një njëri me pesh në artin shqiptar, i cili është këthyr nga Kanadaja përfundimisht në Shqipëri, për të rifiluar një jetë të cilë në kështë ndërprerë dhe i është Mikel Temo, në basë shumë pak minutash, që që mësë u largoni nga A, në qofë se dëshironi në